kam punuar dhe bërë televizion në një liri të plot, ju e dini, për mes dokumentareve dhe kjo liri e madhe të shtyp ndjenjen dhe gruan është absurde. Dhe pse po e them të shtyp? Sepse shtypja parë vjen nga gruaja dhe gratë atje brënda, duke futur dhe të shigjetuar me këtë diferencën e moshës që 8 vite janë, dhe 8 vite unë nuk mendoj se janë 8 shekuj, apo janë 80 vite diferencë. Dhe në këtë mënyrë, dhe seriozisht, dhe në këtë mënyrë, gratë sulmojnë të ndjenjë, e cila është më e bukur në botë, duke ju referuar këtij 8 vjeçari dhe duke mbyllur veten në këtë petkun e një xhelozie dhe absurditeti, është fatale, është fundi. Kështu do të rritemi ne si shoqëri? Pa liri, sa vite është hyrë dhe dhunuar Ilisa, kjo grua? Jo, seriozisht. Në një intervistë ekskluzive që mamaja jote ka patur për Fan Clubin. Mami. Zonja Moza, për sa i përket raportit tënd me Meritonin, ka thënë që e shoh më së shumti në kuadër të lojës. Shiko, mami im është labe dhe këtyre gjelebreve zakonisht... Së të ka thënë asgjë? Jo. Jo. Se ishte kritikuse kështu? Jo, është zonja Moza, më rëndetë. Shiko, ajo është një grua që, do më thënë, unë në momentin që e pash, ashtu, duke pikturuar për qefin e saj, dhe duke si e sërtë në fillim, po... Unë nuk do t'isha kjo që jam, që ose nuk do të edukohesha nga një grua, si zonja Moza, e cia mos t'arrujmë është dhe lave për më tepër, dhe fjallët i ka në dy sense gjithmonë. Mendojnë që do t'a ndryshoj mendimin për raportin tënd me Meritonin, do shta do t'a shoj ndryshe? Ajo më nje dhe ajo e di që në gjdo hapë që unë e hedhë, unë bështetjen e saj e kam që plakë. Dhe... Tani për t'ju rikësirë lojës. Dhe që ka ti ke bërë në të gjithis. Jo, unë e kam puse, unë e moderatore, do drejtë këtë emision, unë kam qërë bërë. Jo, me qef edhe isha ullë, e këshu kam kryqë, e këshim për mua vetën a vashë për së mundën. Tani përsa e përket lojës. Dhe jam zgjuar, dhe di, jam lërë parë më banjë, o zonë. Në basë më në fundë, dhe? Në basë Ke patur miq brenda shtëpisë? Kam pasur gjithçka në një person. Ato kam pasur mikun më të madh, të dashurin e jetës, vllajin, njeriu më të afërt. Meritonin. Mishë shumë fjallë e madhe. Në fillim ke i patur raport shumë të mirë edhe me Juli, në fillim të rrugëtimit. Si e sheta? Një është njësoj për të Juli? Ka diçka në të eksperiment që frika është ajo që ndjetë e para dhe të gjithë këta vipa, me gjithë respektin, absolutisht, se unë kuptoj që është një loj, nuk kanë lëshuar një, si të thuash, një hormon tjetër përveç një gjendjeje që i lëkund herë pasere, unë nuk e di se si duket nga jashtë. Por ata janë shumë të panikosur me vetën rrëth parë. Dhe nëse kjo eksperiment shërben, kjo shërben për të të quar të vetja. Dhe nga vetja pasaj ti qanë muret edhe shkon të publiko. Gjë që në fakt aty normalisht vën një mburoj edhe nuk pranoj në asë vetën dhe asë vërtetat e tyre, por bërtasin të kunder të në për hirt një loje që e duan minë se shkim të afitojnë dhe mirë bëjnë dhe ke fundisht për që e kanë mirë. Lisa, përveç Meritonit, kështë e lojtarin më të fort aty brënda, sepse për Eglën një shprehur qartë që të duket lojtare e varfër. Po, lojtare e varfër dhe i qëndroja se i qka thash, sepse ka dy tipologi, kjo lojtarja varfër dhe lojtarja pasur. Egla që në fillim, edhe deri më tani, nuk besoj se mund të ketë shfaqur diçka që e thash edhe në kryeterës, diçka që shkon tek dashuria, tek njerëzoria, tek vlerat. Por ama i keni shkuar pas, kjo të regon që ndoshta keni ndjerë të rezik nga rëzik. Shqiptarët kam parë diçka që më bëjnë brënda dhe mua që më nëzorën jashtë. Po ju që i keni dhenë vëmëndje, nuk e keni ndjerë rezikun nga jo? Pra faktin që mund tjetë kushtare fort? Është një kurt i madh që kryohet aty brënda, do apo nuk do. Dhe kjo kurt i është gjithmon i padukshëm. Dhe ti duke hedhur hapa, ti normalisht që nuk e vëre. Ti nuk e di se ku shkel.
Ne shkelëm të ca mina që urdhro. Si mendon se do të vazhdoj loja e Meritonit brenda shtëpisë, nëse do ndryshoj strategji dhe mbrëmi the që shiko skemat që kemi diskutuar? Po, pa dyshim, unë do bëja ca humor, sa aty më mbytën negativitetin. A, ishte humor, nuk ka skema, të vetëm. Aty nuk besoj se ka skema. Do me thënë, unë jam me habitur, që edhe dje, në sa telefonata që pata, në gjithë eksperiment, unë nuk besoj se ka skema. Dhe ata që më njohin, e din, se të më thanëm, për shumull, a çfarë ndodhte, a mernit këshu, apo gjëra tilla, që janë komplet absurde, aty ti reagon se pas momentit, dhe momenti është tjetër, ndërsa orët vazhdojnë dhe të vjen situata njëra pas tjetër që ndryshon gjithçka, po ndryshon gjithçka brenda një ore tiket, 80 dinamika të ndryshme. Pra, ti përmbahesh vetëm instiktit edhe mënyrës se si ty të vjen e papritur nga njerëzit përballë. Kështu që ecë bojë ti skemën këtu e bën dot. Se të dalin ndoshta situata të tjera që ndoshta të dalin jashtë kontrollit. Po. Kështë e në finale përpara se të marrë një mendim të fundit Ines edhe Ronaldis. Po tani sa janë? 6 janë apo 5? Vjet ka qenë 4, më kanë 5 të vit. Po meritonin padyshim, meritonin. Po, hajt, me që është Qaraman edhe Romeo, po e fuspa. Me që është Qaraman? Po, se të tani. Mos taj qaj me lotë gjithë teritorinë në Top Channel, dhe të letë shkënë dhe Romeo. Kë kemi tjetër, kemi Majdanozin e Grier e Eklën. Po, po e fus dhe Eklën, sepse shiko. Retare varfër, po është në finale. No, po pa tjetër, sepse ajo duhet të zbërtet diri në fund, dhe pikpytit e më dha, që unë nuk po i jap dot përgjigje për ballë teje, dhe ndoshta nuk do t'i jap dhe nesër për ballë një publiku shumë më të gjerë, se sa që janë në këtë studi, që i përshëndes pra, Egla duhet zbërthet. Okay. Dhe Egla duhet të zbërthet në gjën e saj, e kupton. Personazh tjetër? Dhe unë jam kurioze vetë për Egla, njërë zakonisht, se si do të reagoj tani në vazhdim. Më keq, apo më keq se keq. Apo do këtë reflektuar ndoshta apo ndoshta do t'i vi pak edhe. Personazh tjetër që është në finale kë? Po themi Julen. Edhe Julen. Okej. Okay. Ina Ronaldo, komentet tua të fundit? Në fakt kur kam parë që ka hyrë Elnisa dhe ditët e para isha shumë e sigurt që do ishte në finale, më vjen keq që sot kemi Elnisën dhe jo Meritonin. Unë do kisha preferuar që të dyja vajzat të ktheheshin, por kjo tani thjesht shihet e mia. E vetmja gjë që un ka bërë për shtypjet e ty dhe për ato që un kam folur, kanë qenë vetëm komentet në konotacion maskilist dhe seksist bërë vajzave dhe nuk më rinte gjithë. Ta mbaroj deri në fund edhe pastaj më kthej përgjigje. Dakor. Unë kam vënë re edhe që vajzat të cilat janë dukur të forta ti nuk i ke ngacmuar shumë, pra kam fituar një lloj respekti tënd a priori.